Jemi rikthyer tani në studio të ndruar shikues për të filluar bisedën me mysafiret e ftuara. Dhe siç ju kemi paraemëruar në hyrje të programit të mëngjesit, sot do të flasim për projektin Shkëmbimi i Kulturave. Për na treguar pak më shumë rreth këtij projekti, ne kemi ftuar në studio Rina Kadirin dhe Elda Hazirin, që të dyja aktiviste në organizatën Blink. Mirëmëngjesi dhe mirë se erdhët në studio të programit të mëngjesit. Mirëmëngjes. Atëherë pyetje nuk po e drejtoj, vetëm përgjigjuni cila do doni, kështu që do të flasim përgjithsi për projektin për shkëmbimi i kulturave, mirë po që është një projekt që organizohet në partneritet, apo jo Elda? Swapping Culture, Erasing Borders, është një projekt i cili po financohet nga zyra regionale për bashkëpunimin e trenjeve, apo RAIKO, i cili është i krijuar prej 6 vendeve të Ballkanit Perëndimor. Është pjesë Kosova, Shqipëria, Macedonia, Mali, Serbia, Bosnia dhe Hercegovina. Ky projekt është duke u implementuar nga organizata jo qeveritare për tej barierave, i cila është nga organizata nga Shqipëria, si dhe nga organizata jonë, ku kemi pas fatin me marrë pjesë në këtë projekt që Blinko, Better Life in Kosovo, ku për te i barierave dhe Blink kam për qëllim me i fuqizu të rinjt, me i angazhu në aktivitete lokale, si dhe në aktivitete ndërkomtare, kështu duke pas në fokus edhe personat me aftësitë kufizume. Që duket një projekt interesant edhe premtues? Po, qëllimi i projektit është që me i rritë kompetencat e bashkëpunimit rinor mes këtyre vendeve, edhe po ashtu me sjellë frymën e një bashkëtetëse paqësore në Ballkan, pikërisht për këtë arsye dhe janë zgjedhur vendet si Kosova, Shqipëria, Serbia dhe Maqedonia. Qëllimi i përgjithshëm i projektit pra fokusohet te bashkëpunimi rinor, ku projekti ka pas disa faza. Pas kick-off meeting është mbajtur trajnimi në Shabas të Serbisë, ku unë Elda edhe një shok tjetër kemi pas fatin me qenë pjesë e këtij projekti. Jemi trajnuar për me qenë lider të të rinjve. Pastaj pjesa e dytë është paraqitje me u mbajtë aktivitete lokale në Kosovë, ku një ndër aktivitetet që na e kemi organizuar dhe kemi qenë edhe udhëheqëse është mbajtë në Rahovec, ku mbi 30 të rinj të Rahovecit, Prizrenit dhe edhe komunave përreth kanë aplikuar dhe kanë qenë pjesë e këtij aktivitete. Çfarë ka përfshirë aktivitetin në Rahovec? Atëherë, është një edhe të trajnimi që kemi qenë në Shabac, kemi mësu për mjetet të ndryshme, cilat ne mund të shfrytëzojmë për mësimin ndërkulturor, pjesë edukimit jo formal. Janë disa forma të gatshme, një ndërto është edhe shkëmbimi kulturave. Ka disa pyetje ku bëhet në çift edhe një ndër pyetjet është... Me njoft njëni tjetërin, sa ma mirë me njoft kulturat e njëni tjetërit, sa po kanë gjajshmëri, dalime, pyetjet tila. Edhe si rezultoi? Për mendimin tonë dhe për mendimin e udhëheqësve të Blinkut, ka shku shumë mirë dhe na jemi shumë krenare me atë si që ka e kemi realizu. Edhe pjesa tjetër do të mbahet në Durrës në nëntor, ku i inkurajoj gjithë të rinjtë e moshës 16-20 vjeqare të aplikojmë, Blinku gjendet të faqja e Blinkut. Është një trajnim një javor, shkëmbin me strinjve të vendeve të ndryshme, ku do të mësojnë edhe ata ka shumë të njëjtat pika cilat edhe na i kemi mësu gjatë këti projekte. Pra, projekti në përgjithësi shkëmbimi kulturave është një projekt që do të ketë aktivitetet të ndryshme të cilat organizohen vetëm brenda aktiviti. Po, parashihet që shkëmbimi me strive me u përfundu në nëntor. Mirë po, ky projekt ndoshta fazën e implementimit e ka deri në nëntor, mirë po, efekti i këti projekti parashihet që tjetë shumë i madhë. Edhe është një mundësi shumë e mirë për të rinjë, të shkoa ku që mbi të gjitha është e gjitha papagesë, një kulturat të ndryshme, përfiton për vete, jep sa ma shumë për vetës, edhe besoj që të rinjë do të me u interesu shumë për këto projekte, se për një me është një mundësi cilën e ki gjithë falas. Që ka kisha dashmë ishtu është që të rinjë, trinë që kanë vullnet për me kontribun në këtë qështje, ku unë edhe Elda kemi pas fat me qenë pjesë e trajnimeve të ndryshme në vendet ndryshme, javën e kalume kam qenë Greqi me një trajnim, ka shumë mundësia ku personi nëse donë me përfitu, mundet edhe me arritë shumë. Pra, ashtu si që keni po hajrin ju të dyja, si aktiviste,
Pra, do të bëjmë gjëra, do të merrim aktivitete papritur që të kemi diçka mbrapa, por që rezultatet të kjo besoj se veç po shihen dhe do shihen edhe më vonë apo jo. Po, besojmë që po. E ku e shihni ju këtë rëndësinë e socializimit edhe me të rinjtë e tjerë dhe me kulturat e tjera, nisur nga përvoja juaj? Ideja kryesore në fillim që edhe unë ndoshta nuk kam pas shumë njohuri, është që të rinjtë dhe vendeve të ndryshme kanë paragjykime në përgjithësi për pjesën tjetër të Ballkanit. Elementi që neve na kalon më shumë përshtypje është fakti që kemi pa edhe diçka ndryshe, jo vetëm nga ato që ndoshta jemi ushqyer më herët në kulturën tonë. Edhe pika kryesore, edhe që mendoj është shumë e rëndësishme, është se sa të ngjajshëm jemi si Ballkan në përgjithësi. Muzikën e njëjtë, ushqimin e njëjtë, traditat pak a shumë të njëjta, edhe që kur jemi trajnime tila e sheh se sa pasuri ka Ballkani. Mm-hmm. Ndër elementet kyçe që neve na ka rrosur shumë herë në sy. Atëherë, Elda, si po e sheh ti interesimin e të rinjeve? Po flasim këtë rast vetëm i të rinjeve kosovar për të qenë pjesë e këtyre aktiviteteve. Interesimi është i madh, mirë po prap ka mundësi për më shumë. Njerëz ndoshta kanë mundësi, po nuk po i din kaq shumë me i shfrytzu. Për atë arsye janë tu majt edhe aktivitete në çdo shkollë gati me i informu të rinjt, qysh me marrë pjesë, qysh me konë sa ma aktiv në këto aktivitete. Po arrini me informu? Po, për shkak se Blinku organizon shumë aktivitete lokale. Aktivitetet e fundit janë mbajt në fush Kosovë, ku mbi 60 apo 70 rinë nëse nuk gaboj, janë informu edhe ata kanë qenë pjesë e disa aktiviteteve ndryshme, edhe jo mbefasu me interesimin e rinëve për me marrë pjesë në për aktivitete edhe në trajnimet e ndryshme. Kemi marrë edhe shumë aplikime, edhe shumë mesazhe në Facebook mm-hmm. për punën e Blinkut, kështu që... Atër, ku mujnë me ju lokalizua, po qysh mujnë me ju gjetë sa ma letë të rinë, të cilë dojnë të jenë pjesë këtyre aktiviteteve? Blink punën e vetë shpërndan në Facebook, është Blink Kosova. Mm-hmm. Juftoj gjithve që me e pëlqy faqen edhe me përcjell punën edhe aktivitetet e Blinkut. Gjithashtu në ashtu është mirë edhe me e pëlqy faqen e Rajkos dhe për tek barierave, shfaqen shumë informata të rëndësishme, aktivitetet kur mbahen edhe mujnë me qenë pjesë gjithë. Ju përveç këtyre aktiviteteve, po besoj që merrni edhe me studime, apo jeni në përfundim, çfarë plane keni? Unë jam tu tash viti i dytë për master për punë sociale në Shqipëri. Unë e kam përfundu punën sociale, bachelor në Prishtinë, tash kam e vazhdu master në Gjermani. Do me thonë që jeni të angazhuara. Po, fati. Mirë, atëherë unë ju dëshiroj shumë suksese, qoftë me projektin Shkëmbimin Kulturave, dhe njerit ju bëjmë thirrje të gjithë të rinjeve që të kyçen në rrjetet sociale dhe në webfaqen të cilën ju e përmendët, që të jenë pjesë e këtyre aktiviteteve që duken shumë të rëndësishme për të rinj kosovare dhe faleminderit suksese më të pjeshme. Faleminderit juve. Faleminderit.